Tiniere, ciu să-mi rog mandicica. Ciu geomini 10 euro. Ciu vrem să-mi cer? Allah, i le mas ba hai gare. Ja, ty be pa baj hai gare, pa ciu să kan vyn. A pa të vyshina? Pa ty be me bledë ujna. Ku me gjetë mari parët, pa ti mas ba hai gare me mua? A, ty be sa kam interesant, ciu që pe e gjomi. 20 euro, po më vynë, hajtë ma që me cëmë shilet pazore, hajtë. Allah, hile më zbo, hajtë kohore me mungë, se qëre, ti se batëm, u dhe di më bo në rëvaz? Ma, po, zotë, kur jam, qu, qësh mëre qu, ku me zjetë mëre parët? Kush mëre kush, pa ty me nuk kam, pa me 20 euro. Pa qu, mëre se të në ditën veç e rotë për rënë. Po, rot, pe gafe, pe rot. Po, valoj, bash, me të ty pota. Që, pas kanë që një buk me hungur të 20 euro. Një me, e ki po cima milioneru po. Cima? Cima ko na vok, na voko. A i thënë, thënë, zoti thënë, ka që kese me na vok. Na ma, vla cima të në ditë vesh të punu, 2-3 shumë e ka bo. Po, valoj, ka bo, sa shtu, bëta lakishe, se, që, na ho ko po që më. Që posh, bukën, burë janë që më gjohë 20 euro, hajtë. Kom mërë më të gjithë 20 euro, valohë e vesh, halo? Që vëllë atë? Po te, shka të rasime, e të ka të ndërë. Të rasime? Po, shka thuj, thuj, më ka që, thuj, jo më ka që leci, thuj, Allah, hili, ame, thuj, një qenera, thuj, se nuk e leci këto, o shku në Gjermanitën e farveseli, e kur të kërë, thuj, të jepë, po një ashtatit. Pa thua, a mi jepa. Pa qëra ta shaj, a, kur e shet, që e me të vetë, nuk e ko burin aty, e dhimët ati, në shpirt mirë është a enja, e të jepë. A po thua? Jo, pa kam pa shko. Shko, va, në propja lypi, cimës. Zvaluna, jo, hajt. Hajt. 8.000, 12.000, 20.000, oh, bjerë, Evropë, he bjerë. Ku hatë të ndirave prej shkumve, i valoj, po, me që dhoni e më kojaj, me asëm jemë. Hoppa. Alo, ku je bre? Hej, qëre se s'kom vakt? Gërë, dy tankira në dorës, dy në grekë, të greki po, mere tata gjithë të të shkepi, të anë e të grekë, në narko, po, porët, për porën më sta një ndër, të edin, në bonk, hej, në bonk, nuk ka më në për slamarica, në për jargona më në hangër me, s'ka, veç pin kodin, tonë, tërtë, hej, gëse edhe të ndirat këtë në komunë të unë, do këtë që na i pëshinë të mëne ti, më sta një në heqë, po, qysh, po të rrugën e këtë atu, Mehanizaci? Qa për dy mehanizaci? Djole avdy li të ko, ati ja lyna, ati ja lyna, na të kom kreti kom korruptuit, më stani një tje, o vlo, po, ja kete, shpe që kete, po, hajde, ej, e valla, qashtu, hajde, grajt i punës, qiko na i prërë e thyrëm. Jo, zëtë, pa, valla, e Evropa. E, ti shka, po. Uaj, fisnike! Uaj, gru! He! Cigare, cet. Pe, gru se miro puna. Miro puna, gru. Qërbet dikosh, ku? Hi, qërmije t'i edhin kush nuk kam qef me kohë këtu në. Oh, ata bibe, qërë? Qërë? Ata oleja s'po kam vakt, vëba. Qërë? Oj t'i rra për një punë, me t'i lip një 100 euro, se u shku letë si në Gjermani, po më dëmë fort, qatë ditë që djenë, ko me t'i këthuje. Pazoj, s'kam veç pëves këtë burin të e s'kohë për bret. Hajtë, me të rasi, me të rasi, po që të për bret. Da vyti pak se për mojë. Hajtë, a vyte. A ti njëri. Hej, ku shke bre? Ke ajo gruja shokitojnë, lecit. Po, për shka ke? Kemi lyp do pare një 100 euro. S'kam pare, ja, ti që, farë pare, hajde, hik. Po, ishku leci në Gjermani, e asoj për vyshin se ishme të gëdare. Tha kërë këthejt për Gjermani, s'ti këthej. A ko ka shku leci në Gjermania?
Po, po, ja u e zbon, ja zbon për anon se nime, tash vete e s'kon shka bon e se në popo, i li cik të e në di janë. Hani, hani, s'është problem. Shami fa. Po, kështu thuj, unë tash pore tjeti që s'kim tu, thuj që i ko pore të në bong, e unë e mas di të i nëzire pi bong e shkoj edhe ja që e sot. Hajte, më stani, hajt, po, a pithu qërë, hajt, mas di të, po, po, hajt. Oj, habite, a bë mas di të me ti pru? Po, është zotë, më s'mi vana. Hajtë, se po më dojnë fartë. Hajtë, kronjale, ti të sinë, mëri pakë. Dëkë, dëkë. Hajtë, se vidi. Hajtë, di të vidi. Selam. Hajtë, qënë selam. Oj, happy view. Ohoja. Që është i habibe? Hajtë, mija, të bërë. Sem ka tho gruja për 100 euro. Me dhe e s'kum prite. Po, ty be për mirat të bërë. Edhe i kum pos me vjeti, po, kishën bon ka një vëqë. Po, be. Mu po me ty, s'kane. Bëjdiri, dhe s'ka ka? Pa dhe, dhe s'gjë të lajmë. Pa ujtë shkën hoqa, pa... Ja, ja, s'shkën. Se, habibe. Se t'vja leci kina me t'i këthy pas të zotës. A ko me net leci shumë atje? A t'i venja jo vdet në kafa, unë shku me punu e vjen, vjen. Ja, ja, leci! Vaku! Këthej atë leci me Gjermanije! Pa dreci, ti ta tash më zbëzoj! Për kumë i mafta shporë të ne? Pa, pa, mërë që... Pa, pa, tu, e përre! Për një qenë e rëpa, po të...